Alkaline Active Plus. Përshëndetje meq, zonja 23 mi se ardhët në emisioni ora pas ditës. Po ja nisim këtë emision me shumë muzik, me një bënd, i cili momentalisht përbët prej veselve, po ka dhe Gjërgjall, shtu që është një mix i cili po besoj që është kriju gjatë kohës e karantines. Por ma shumë do të lasim pas pak, po para se me shku atje, o shkua me dalë pak deri në kuzhinë. A dalim dhe në kuzhinë? Dirak? Hajne? Hajde, po ikim pak deri në kuzhinë, ku i kemi mamam këtë të kuzhinës. Mamam. Të na umëllëcu këtë. Na ka umëllëcu këtë javën. Që dhe delina atje? Edhe një umëllëcirë. Fajmë dirit shumë për këtë këta që përshujem këtu. Në fundë. Edhe ma mira. Sko përse, Miljot. Shpresoj që kam ju pëlqy, është një ëmbëlsirë me susam normal, po lirësh mund të them është ëmbëlsirë e shëndetshme, sepse nuk përmban sheqer as pak, po përmban hurma, e hurma të ka natë sheqerin e vetë dihet, të më thonë, natural, i cili shumë letë në ëmbëlsira e zavënson sheqerin e komercial, këto që e përdorim. Pra, përveç hurmave të cilat veç i kam blu në mënyrë që mos shkaktoj zhurm, këtu ka hurmat bluara, ka 100 gram për afërsisht tërshër, ka tahini post, dhe me thonë tahini tham që është thjesht susami bluar. Do t'i hedhi edhe boronicat thotat kuqe, ara, cilat për i pjeki këtu pak me susamin, do t'i grimcoj edhe do t'i vendosi këtu në këtë brumin, si ta quaj, apo masën e krijuar, gjithashtu edhe pakës qokolatë zezë në copëza, do t'a shtrijej në tepsi të shtruar me letër për pjekje, nuk piqet, për parësi është që nuk piqet, dhe do t'i edhe si për qokolatë të shkrirë me pak gjalpë. Gjalpën e kemi të presidentit, shumë e mirë, shumë e shishme, shkon në frigorifer sa për të kap pak qokolada edhe presim në... Në frigorifer o në friz? Po, në rastin to në friz, që më ftof ma shpej, po në frigorifer zakonisht, që më s'mufurcu edhe ashtu shumë. Super. Edhe e shërbim thjesht me qaj, me kafe, me qka dojmë. Super, super. Përndere shumë, presim pas dikurat 20 minuta. Shkoj me susamin, mas susamit, me këngë. Nëse jeni duke përbaluar me stresin dhe pagjumsin, provoni farat e susamit. Vaj susamit përmban një aminoacet të njohur si tirozin, i cili është lidhur drejt për drejt me aktivizimin e serotoninës. Serotonina është një neurotransmetues që ndikon në disponimin tonë, një që ekuilibri i tij mund të qenë në depresion dhe stres. Për dallim nga gjalpi i cili vjen me yndyrë të ngopur të dëmshme, vaji susami përmban kryesisht yndyrna të pangopura. Sipas grafikut të vlerave ushqyese të vajit të susamit për 100 gram, përmbajnë 40 gram yndyrna të ngopura, 42 gram yndyrna të pangopura dhe rreth 14 gram yndyrna të ngopura. Të gjitha vajrat e gatimit përmbajnë një përzierje nga 3 lloje të yndyrnave. Sasit e ndryshme të të cilave përsaktojnë se sa i shëndetshëm ose i dëmshëm është për ne. Thank you.
Hajde edhe një, edhe një. Apo shkojmë edhe me një. Hajde edhe një. Hajde! Ku jeni më lërë, rëni ma shumë shumë bloka! Po, dhe, bash, që po thë gjevdeti, jam e najtë kamira me rëni shumë bloka. Pa. Më ti më pas ka mungu kjo ritmi, roku, bluzi, kavak. Hajde ne. Dume, e dojmë. Se ardhët. Këtajn, unë e quajta, edhe bashkën në CG e këmë shkujt veselet e bashkuar për muzikë. Falënderit. Edhe emrin më jalon bendit, këgja lezaqem kështu, veselet. Veselet. Faktikisht për shkak pandemisë nuk kujtën më ardhë dhe Gjurgji Alt. Okej, po dhe për që ta e thashtë. Me të veç veselet. Me të veç veselet, po nes. Okej. Sos kur gjo, do bëhme bashkë të shpeti, pra. Në Shqipni dhe në... Po, që është të njëva, besa ka zgata ta këgja shumë, është një farë avanturisti dhe e këturi, kështu ka qef. Po, zdi është në në një të shaku është dhe qenë. Me kënë me fillu, qysh, he? Lëmë, qysh u bu krejtë kjo bashkim, do me thonë, ndikoj karantina me u bashku krejtë edhe me bu krejtë, jena ka folin për një kongë, cila është kryu prej Quarantine Blues, Hooky Cooky Fathers and Sons, ha? Va. Huqi kuqi. Huqi kuqi. Pa, në është ta nëse si shbo që karantin, si shbo që kërë veselt me zërzjallë. Jo, po, vëq, kena këndë më bëja taftë në karantin, në karantin, ma. Edhe zdi qka vëq vendosëm një ditë, a pe buna një ka vetë, në i kongës. Thamë po, pëse jo. Ma ndi tha, baba, hajde e këtore, okej, hajde i lire, ozje. Hajde po, keqë, shtë, dja me boba. Këtilë. Edhe, qysh dujt këta e, e pom këtu produktin, po qysh këja jo atmosfera njëher e muhabetit këtë, qka po bujna, cilën kong pës gjithim, qka po bujnë? Këtorin si që në gjithni është kongëtore, më këtë 403, edhe jemi momentalisht të punu në album tina. Edhe gjatë pandemisë normal që kemi shfridzuat në gjithë, në shpi kemi punu, leka ka ardhë, dhjem tjo kongë veç në shpi aty. Po mendoj edhe, si familje jemi bo, po mendoj, kur i kemi zvuglim kontaktet minimum, veç në qëto dy familje jemi. Veç në, jemi e shveti. Ty punu në album, në edhe të ale për qefi bëjmë në muzikë. Lumi ashtu kështu i ka të panat e ty në studiot e na. Erdhë më shtru, e therëm lekën, erdhë i lirë, erdhë zeni i robasit. I bënëm qëto dy bluza i kemi bo. Po me doj simpatike janë se janë dy familje, babalar, djemë. Në kongën e parë në Sweet Little Angel e kemi pasë edhe një gjysh me nanin. E në filladër, është e për qëtesë. Edhe... Pra, qështu e mi konë. Natyralë, po thëmë që djemët me marë
muzikën. Qysh ish me bashkëpunu me djemë? Po i shumë. A ish fështirë? Në me? Jo, jo, seriosisht shumë alet e kishim. Se si cëllit djallë dhe të i bërtit ke jo qështë të dështë vodit. Po, a ka... Pa keqardi ku... Po veç, a ka shansë me ju korektu këta juve? Në me thonë, mi e thonë, e, ka dalë babë se te se ki i mirë këtë. Në këtë rast, nuk ka ndodhë kështu se kemi zgjellë muzikën që në pëlqen neve. Po, u vrejt edhe ajo. Lume, a ki? Pej treve prap, zeshe, nështëta që e kemi të shpisë dhe në këto, më dok që... Po ashtu e përjetoj muzikën, angën, halo ma shumë muzikë të këtë në heshe që kisha thonë rrugën. Nuk e laket lojtë të muzikës shtu se kom ne parë. Qa të mbëlqenë me mira dhe keqe, veç të ojdoj. Për kitarë, Freke kemi mësu që Zeqa është një maestro e kitarës. E bashkëdeshta me të pyjtë cilë është kitaristë të i preferu. Po alojnë, plëtë. Për veç Mijës. Një ku e këm posë shumë Stevie Ray Vaughan që e bërëm një kongë tina. Po, Stevie Ray Vaughan. Plët. Po, për zgjedhja e kongës, tha që e keni zgjedhë kongën për qefi, po a ka qenë e vështirë ose prikrit kongëve që ndështaj për qefi? Ma pjeshtë të thomë, Leka e ka kënu kongën, edhe ja kemi e Lekës këtë mundësin me zgjedhë kongën, normal, stilu kom bluzë, po Lekë zgjedhë e një cëla e kishë për shtatë atina ma shumëti edhe e ka zgjedhë që ato dyat. Kuqi-kuqi edhe Sweet Little Angels, ato në bluza, vjetër. Po me nej, improvizimi është me rëndësi, se tema si temë është që ajo, që e kam bëllë njëmi bende tjera, njëmi njërës tjerë, po me nej, po është cako improvizimit është. Jemi më nuk si cëllin më njërë dvete me improvizu sa ma bukure, sa ma me energjie. A ka shansë me dalë prej krejtë kësaj karantine, që është po dalin edhe bashkëpunime tjerë? Me dalë një album, i cili kish mujt me pas një kong, ose 7-8 kong originale, blues nështëta, mëse vese i keni hi kësaj vije kështë, edhe me dojtë diqka e bukur kështë, edhe me naknoqë, edhe neve shpirtin, edhe mi uftu edhe një 2-3 herë në misjen. Kur të ki studia në shpe, ta ne nuk i krynë kong kështë, a bëdin mesin albumet, albumi këtina, veç mesin të pënu ka 10 vjet i lojna, kështë se i kena që aty të shpia, punojna pak, vjen një pun kështë që dojtë me kry, harrot albumi mas një vjetë, ajde për këthejmë pak. Që thojnë, këpustare këpucat të qkyme. Fjallë popullore. Krejtë botës e ndrejtë këpucat përveç vjetës. Lume të, që a e të bu? Qëtash? A e të marë qëtash me, a ki ka filmi a ma shumë po getë që i... Pak ju ki largu asoj. Po mdoke që qëtash e hinë, a thonë tripat muzikës, a? Po, qëtash pak ma, gjithë më konë shumë në muzikë. Jo, së tash këmi pak ma shumë muzikë. Edhe puna karantinës s'ka pas. Asë një film, asë kur gja, s'kesha që nga bunë gësha muzikë, kështë resha të pana. Këshri të traneshen. E për jetu në letë, a rënë këshia? A të në ditë në shpe. Me jetu me një ndërtes me muzikonta, nështë ta dy dite para është qef, po dita të rejtë. Ja, me vjetë tona e kanë qëtë. E dhe një zetë. Që kemë shtëpim private. Okej. Këshit jo pak ma lartë, edhe i këmësu unë ata babalartë e tyne. Po me në kështë që me generata, veç për shurdojmë, po na falin që është. Së jam mirë për i vetë. Ku mujnë me gjithë gjithë adhurus të juj, se ta është për shqie që i kini bëhë diqka tre e kështë, edhe a ka shansë si të ikim prej kësoj karantina, mi ju pa me një band këtë bashkum edhe me një performansë të mirë, kështu diku me nëj barë shumë të mirë që me pas edhe audiencë pak ma të modhe dhe pse në klanë patet audiencë këgja shumë. Falem dhe. Shkoj ke 500-600 mirë është. Falem dhe. Besojmë që do të vazhdojmë se na, që shme thonë, jemi familje, nuk kem ka me shku. Me Hektorin na vazhdojmë pa albumin me punu, në kosisht albumin e Idirit, albumin tem, Lumit. Që aty jem ty punu në stop, po menoj ma si, veç që edhe pandemija në ka kush zup, për mos me dalë në koncerte. Po presim dhe i ditë mirë, sigurisht që dalim. Qysh përpërjetën e ju vetë se muzikanti, si muzikant, ka qef me po njerin për para, ka qef me apo ftyrën, me apo reagimin, me apo një të bërtit, me një të shajt, me një lavët, edhe qysh përpërjetën e si dhe mësë nështalu me jo, fërë se nuk i karon s'kinë shumë, po... Jo, së nga ra. Së nga ra, po ju dytë, nështë ta pak që e kini përritu s'kinën pak matë modë. Ide? Më ka morë molle shumë, për të këshyri, këna pritë që verës, bojnë ata shushty.
tash në ashtë dimrit, kone muzikë që zbohet as dimrit e presën verën tjetër. Po që shpe për e të në te, kështë personalisht, dhe me thonë, pa performanca, pa... Pa e përbojnë anë që atë në shpe, prova e sene, po kështët me publik. Fëtë. Do të ashojmë edhe se, më njëmë edhe, e kemi edhe një ojësë rokë për rokë, në që pëse keni... Po, që shjo. Festivalin si vjetë nuk e dim, ala, s'kemi vendosë që shkemi majtë, që presojmë që do të kalon kjo pandemije, më bojmë në i vend hapë në nëjse. A ka shansë me, që përdalim tash edhe të festivali, a ka shansë që s'paku bendet e caktune me gjiru, me performu edhe me lëshu? Po, diçka duhet me menu, duhet... Që një ide e mirë të cilin e patën Old Timer Festi, ka kalu në Prizren, kanë kalu krejt online, edhe gjitha videot për krejt, të me thonë, pjesëmarrësve të cilet e kanë konfirmu ardhën e tash nuk pëmujnë me ardhë, i kanë dërgu se cilë për e tyre video të Old Timerve, po ashtu edhe me kanë i fjallim. Po me muzikë është shumë aletë, po besoj se fletë muzika ajo vetura në këtëra. E mirat mirës është me u bo koncerti, në hapo, nësë të mbyllën, në varet prej mundësive, apo, po që kjo zgjedi është, po me nëjë, në fund fundi do të me abo dhe në online, si s'kemë. Kur për më përmëtëni me një album, Iler, bashkë, dush me përmëtu, kamerën e ki, në punë tonë dhe je, në shpetone je këtë. Zdi, online, do të me mbledhë këta të vjetërit, se na të rinja që atë je. Varë, po me nëjë, qef kemë, këtë muzike kemë kështë si, dytësore, me pare, po me nëjë, ma më rëndësi i kemë me kry albumin e 403, ato ma më rëmëna që ka shtatore, tetore e krymë me këtorin. E ma ndëj, qyrë me bujmë edhe kësi bluza. Për qef? Për qef. Oshtë interesant që edhe vidon dhe te kemi bu. Edhe kema mëntuve. Edhe kemi mëntuve. Ta shtë jo shumë a letë, shumë easy me thonë, se sa qysh ka qenë dikur ose para 2 vjetëve, është ma largë ose 3 vjetëve. Faleminderit për jush që keni gjetë kohën edhe mi u posë këtu. U bënëm gati shpejt, më në 90 minuta dhe. Keni përgatit e super e shpejt. Ma që i ke mollin si ndrimi gomave në formulatën e që është i për në gjokë. Faleminderit shumë. Që kemi t'inglu mirë tash. Une, qëto që ka niva, së më gjirejshin kamera se isha ofër kamermonit, po ju më kënaqë shumë. Po shpesej që edhe shikusi është nash. Faleminderit shumë që gjetët kohë. Faleminderit shumë. Prej këtuit, përdojnim tek një story, tek The Bee Gees, dhe po flasim